merret, një vendim që është përshëndetur gjerësisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjithsesi, çfarë ndodh me publikun amerikan dhe elitën politike, të cilat i është ndar, do të kemi tani një lidhje të drejtë për drejtë në Skype për të kuptuar situatën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me Profesor Shenasi Ramën. Profesor, mirëmbrëma, profesor i praktikës së marrëdhënieve ndërkombëtare. Konkretisht, pra, çfarë ndodh me publikun amerikan, me politikën, por edhe me elitën intelektuale? Po, vrasja e general Sulejmanit ka ardhur si pasojë e një veprimi të iranianëve. Nuk është hera parë që iranianët ose vetë ose nëpërmjet veglave tyne të ashtu quajturit harku i rezistencës, ja kanë arrit me eliminu dhe me vra ushtarak amerikan, me sulmu bazat amerikane e tjera. Kështu që në këtë moment praktikisht ishte vrasja e një kontraktori, i njeriu i cili merre me shërbimet e zbulimit, dhe kjo që një përgjigje që ju dha Irani ana Shteteve të Bashkuara. Këtu ka një debat shumë të madh në lidhje me ligjshmërinë e tjera, mirë po realisht në praktikën e marrëdhënieve ndërkombëtare kur dihet e shihet që tjetri është personi i cili vepron kundër interesave jetike të Shteteve të Bashkuara. Në fakt nuk është njeri me plan, po është vetë plani. Është njeriu që lidh bashkë gjithë armiqtë e Amerikës. Atëherë shumë njerëz këtu në Shtetet e Bashkuara kanë besuar se ky ka qenë veprimi i duhur nga ana e presidentit. Po, megjithatë, profesor Shenasiu ka patur një përpjekje për t'i vënë fre veprimeve të Donald Trumpit. Kështu dhoma e përfaqësuese në Kongresin Amerikan ka miratuar edhe një rezolut ku i kërkohet presidentit që përpara se të ndërmarrë çdo veprim të mëtejshëm ushtarak ndaj Iranit të kërkojë miratimin e ligjvënësve. Vështirë që rezolutat kalojnë Senat, i cili kontrollohet nga republikanët. Se vërtet, këtu ka një përpjekje për t'i vënë një fre veprimeve të pa kontrolluara. Megjithatë, presidenti i Shteteve të Bashkuara ka një afat 19 ditor, nëpërmjet cilit mund zhvillojë veprime luftarake ndaj çdo shteti tjetër e mandej të kërkojë aprovimin e Kongresit. Rezoluta nuk është e detyrueshme, ama nga ana tjetër është edhe një formë indirekte përkrahje për veprimin e presidentit Trump, sepse na ndihmon ne me shpëtu, ndihmon në Shtetet e Bashkuara të Amerikës me shpëtu fytyrën edhe me rujt respektin që ka, sepse ndryshe nga zhurma dhe zallamahia e gjithanshme në lidhje me vrasjen e general Sulejmanit, problemi është që general Sulejmani ka qenë një ndër problemet kyçe në arritjen e çfarëdo marrëveshje me shtresat e interesuara në Iran, nga bazarist, nga to dyqanxhitë tregtare tek të moderuarit e tjerët. Kështu që njerëzit duhet me e kuptu dhe me pa në kontekstin e duhur edhe këtë vrasje, sepse një farë mënyrë kjo ka qenë një lehtësim i jashtëzakonshëm edhe për ato grupime brenda Iranit, të cilët kërkojnë që të ketë një marrëveshje të mëtejshme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E kuptoj. Megjithatë, profesor, në një shkrim me titullin "Fiksimi i rrezikshëm i Amerikës me Iranin", Jeffrey Sachs, i cili ju e dini është profesor i njohur në Universitetin e Kolumbias, shkruante se Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kryer më tepër krime kundër Iranit se sa ana sjelltas. SBA ka krijuar me dashje një armik thjesht për shkak të veprimeve të veta të gabuara. Qëllimi i sanksioneve më të rrepta nuk ka si qëllim ndryshimin e sjelljes së Iranit, por shkatrimin e ekonomisë iraniane në përpjekje për të destabilizuar regjimin. Një qëndrim diametralisht i kundërt ky me atë të administratës Trump. Profesor Sachs është i njohur për pozitat e tija liberale, po në politikën ndërkombëtare e vërteta është që Shtetet e Bashkuara kanë bashkëpunuar rregullisht me Iranin në pika kyçe, ka pasur konflikte, domethënë lidhje me Siri, në lidhje me Lebanin, lidhje me bombardimin e në Argjentinë e tjera, por nëse ju kujtohet, ne kemi pas Iran kontra, ku kemi dhënë marrë me Iranin gjatë kohës së luftës së Irakut. Shtetet e Bashkuara kanë bashkëpunuar me Iranin edhe gjatë periudhës së fundit të ndërhyrjes të luftës kundër ISIS, ISIL, Daesh në Siri dhe në Irak, ne sërish Shtetet e Bashkuara kanë bashkëpunuar me Iranin. Kështu që nuk është gjithçka bardhëzi. Irani ka bën çdo përpjekje me minu aleatët kryesor të Shteteve të Bashkuara në rajon. Domethënë këtu kanë parasysh Izraelin dhe Arabinë Saudite, edhe në të njëjtën kohë ka kërkuar me shtri hegemoninë e vet në gjitha zonat e influencës së Shteteve të Bashkuara. Bashkëpunimin që ekzistoi në
në Afganistan, iranian të kthyen nga ana tjetër e tjera e tjera. Kështu që nuk ka asgjë bardhëzi, ato deklaratat e atij profesorit Saks janë më tepër për konsum për liberalet brenda Shteteve të Bashkuara, por realiteti është që qeveria e Shteteve të Bashkuara është munduar jashtëzakonisht shumë edhe presidentin veçanti që të gjejë një mundësi për të zgjidhur këtë ngërç që është marrëveshja në lidhje me armët bërthamore dhe me programin bërthamor Tiranit. Profesor, ndërkohë gjatë këtyre ditëve të fundit, pra që para së vrasjes së general Sulejmanit edhe të sulmit Amerikan, ka patur në Tiranë një shqetësim të shtuar, nuk e di, do doja dhe komentin tuaj nëse është një shqetësim apo jo real, për mujahedinët e vendosur në Shqipëri. I shihni ata si një kërcënim për sigurinë tonë kombëtare, pavarësisht se kryeministri deklaroi që jemi një vend antar i NATO-s dhe kuptohet që të sulmosh Shqipërinë, do me thënë të sulmosh drejt për drejt NATO-n. Nuk ka krejt ashtu, sepse vendet e NATO-s luftojnë edhe njëri me tjetrin, Turqia, Greqia, problemet që kanë vendet e NATO-s njëri me tjetrin janë jashtëzakonisht shumëta dhe nuk do t'i diskutojmë këtu. Por deklaratat e kryeministrit nganjëherë janë tepër foshnjore. Është një gjë e mirë që qeveria e tij ka marrë përsipër mbrojtjen e kundërshtarëve të regjimit iranian. Është një shërbim i madh që i bëhet Shteteve të Bashkuara dhe Aleancës NATO-s. Nuk do të ketë atake direkte nga Irani, sepse Shqipëria në rreth parë është një shtet policor, edhe një shtet që ruhet jashtëzakonisht shumë me kujdes dhe ka shërbime të sofistikuara veçanti në lidhje me interesa tilla etike. E dyta është që Tirana është si Berlini vitit 1946, është foleja gjithë spionëve gjithë botës, gjithë llumi i botës vjen ik nga Tirana, kështu që do të jetë e mundshme që do të ketë përpjekje për natyrisht për të mbledhur informacion, për shkaktuar shqetësime etj. etj. Por deri tashti qeveria e Tiranës, pavarësisht se është një qeveri e pakëndshme edhe e paaftë në shumë drejtime, kur vjen puna tek shërbimet e sigurisë, ka tregu se është në lartësinë e duhur. Edhe përgjigja që është dhënë, domethënë me përzënien e ambasadorit të Iranit, me arrestimin e qytetarëve iranian, me vëzhgimin e gjitha institucioneve kulturore që financohen nga Irani etj. Është një shenjë e qartë se qeveria në Tiranë është e vetëdijshme për këtë. Thjesht po përpiqet, mendoj unë, në këtë pikë që ta shfrytëzojë ta miell politikisht në lidhje me Shtetet e Bashkuara dhe me Europën, këtë frikën se jemi në rrezik nga Irani. Asnjë raket nuk ka marrë nga Irani se duhet me kalu hapësinat e vendeve tjera, asnjë përpjekje për bombardim nuk është bë, as nuk do të ketë ashtu siç ju ka hyrë frika njerëzve në Tiranë, akte të cilat do të jenë shkatrimtare në atë mënyrë, në atë nivel që pritet prej medias edhe prej shtypit në Tiranë. Po, profesor, të flasim pak tani për zhvillimet në Kosovë, ku Albin Kurti prej 3 muajsh është praktikisht fituesi i zgjedhjeve, por jo fituesi i negociatave me Isa Mustafën. Lideri i vendosjes po shpang marrjen e mandatit për të mos vjekur 15 ditë për formimin e qeverisë. Edhe sa kohë mund ta shfrytëzoj këtë taktik Albin Kurti, me gjas deri nesër, pra që është ai afati 15 ditë pas konstituimit kuvendit? Shiko, Albin Kurti ka bërë një gabim jashtëzakonisht shumë të madh politik. Ai njëherë e deklaroi vetin kryeministër pa caktuar ose pa pas aprovimin edhe mandatin e plot me partnerit e të shqyrturit partner. E para. E dyta, procesi do të zgjatet, ka jashtëzakonisht shumë pika mos pajtimit ndërmjet të dy palëve, ka faktorë tjerë që kanë ndërhyrë në proces, dhe vetë besueshmëria faktorëve politikë është e tillë që nuk lën me besu që do të ketë marrëveshje javën e fundit kur nuk ka pas tash 2 muaj. Kështu që mendimi im është që, siç e kam thënë edhe 2 muaj përpara, që do të ishte shumë më me vend nëse do të krijohej një qeveri e unitetit kombëtar, një qeveri e bashkimit kombëtar, shpëtimit po deshet me thënë kombëtare, drejtuar nga figura të cilat kanë respekt në të gjitha palët, siç janë për shembull Sabri Kiçmari, Fatmir Sejdiu e tjerë. Kështu që mendoj që zoti Kurti ka bërë një gabim fatal strategjik, tash po përpiqet që ta luajë lojën në mënyrë që të marrë votat më të shumta në zgjedhjet e ardhshme, mirë po rreziku është që çmimi që do të paguajë vetëvendosja dhe çështja kombëtare në Kosovë do të jetë tepër i lartë.
Si e shihni ndërkaq shmangjen, lënien jashtë tryezës së negociatave të Vjosa Osmanit, me cilën kujtojmë që LDK-ja fitoi mbi 162.000 vota, e përdorën, e keq përdorën dhe tani po bëjnë pazar me votat e saj, duke futur negociata njerëz që as kanë marrë vota, madje as kanë qenë fare kandidat në zgjedhje. Në Kosovë dihet që Vjosa Osmani nuk ka pamërsi politike, nuk votat janë të LDK-s, janë të partisë, nuk janë thjesht të Vjosa Osmanit vetëm. Ajo fakti është që Lidhja Demokratike është një parti e konsoliduar, përfaqëson shtresa shumë të gjëra intelektuale dhe me interesa dhe biznesit edhe influente në Kosovë. Shmangja e Vjosa Osmanit tregon që LDK-ja është një strukturë partijake të organizuar e kontrolluar nga individ caktuar, domethënë Lutfi Haziri, Sa Mustafa, Agim Bahtir etj, Beliu etj. Kështu që gjasat janë që Vjosa Osmani nuk do të ketë zënë në procesin politik më tepër se kaq. Ajo ka qenë thjesht një figurë dytësore, vetë nuk qenë gjendje të merrte vendin e duhur në procesin politik të paraqiste vetveten si të pozicionuar dallueshëm nga të gjithë të tjerët, por me vetëdije e la veten të përdorej nga këto udhëheqësit e partisë politike. Po ndërkaq, manovrat që po bën LDK-ja me vetvendosjen, a janë të diktuara nga ndonjë faktor tjetër politik? Edhe mund të jenë, nuk përjashtohet, ajo zakonisht duhet thënë se askush nuk njehet comfortable rahat punoj me vetvendosjen. Vetvendosja nga natyra vetë është një parti jashtëzakonisht shumë pozitive për shqiptarët, ka dhënë një kontribut shumë të madh, mirë po është një parti që për shkak të programit e pozicionit është e destinuar për në opozit. Kështu që ka shumë gjasa që negociatat për të shmangë zgjedhjet e parakohshme, negociatat do të zhvillohen ndërmjet të themi LDK-s dhe ish partnerëve tjerë me të cilët LDK-ja ka punuar në shkumen. Po mundësinë e zgjedhjeve të tjera të reja në Kosovë, shihni? Po e shoh në qoftë se nuk mrihet një marrëveshje ndërmjet themi LDK-s edhe krahut të luftës, domethënë PDK-AK, nisma e tjerë, atëherë unë e pres që të ketë zgjedhjet parakohshme. Profesor Shenasi Rama, të kthehemi tani tek çështjet tona të politikës së brendshme. Ambasadorja e sapo betuar Yuri Kim deklaroi se do të shtyjë drejtuesit e Shqipërisë për të zgjidhur ngërçin aktual politik. Mendoni se ardha e saj në muajin shkurt do të shërbejë drejt një aksioni konkret, do të ketë lëvizje në shkurt me ardhjen e saj? Ardhja ambasadores Kim është një moment shumë kritik për Parinë e Tiranës dhe për shoqërinë shqiptare, sepse në pikpyetje është një reformë në cilën Shtetet e Bashkuara kanë shumë vite që janë investuar, sepse shohin ndryshe nga ne tjerë që kemi besuar se duhet ishte një politikë që duhet vinte identitetin vend parë, kombin vendin e parë, atëherë të themi interesat gjermane, amerikane të tjera kanë rritur në përfundimin se hapi i parë duhet jetë reformimi i shtetit ligjor dhe vënia para përgjegjësisë së politikanëve. Mirë po ardhja ambasadores Kim do të jetë një moment shumë kritik, sepse në varësi nga pozicioni që ajo do të marrë, atëherë Paria e Tiranës do të zgjedhë njërin nga dy rrugët. Ose do të kërkojë të vazhdojnë rrugën kosht, ose e dyta do të nisë një sherrë artificial në mënyrë që ta shmangë tërësisht çfarëdo efekti që mund të ketë reforma në drejtësi. Edhe kështu si është spaku, në qoftë se nuk ka mikqyrje nga jashtë, është thjesht një strukturë e dështuar. Por ana tjetër është që ardhja ambasadores me kaq shumë pikpyetje në veçantë në lidhje me reformën drejtësi, do të përcaktojë edhe çurinë e sjelljen e Parisë Tiranës. Po, profesor, ndërkohë në këto momente ose në këto javët e fundit kanë nisur të krijohen organet e reja të drejtësisë, spaku, edhe BKH-ja, do zgjidhet kreu i saj. Keni besim te këto organe, ju folët për ndërshkimin e zyrtarëve të korruptuar, edhe politikanëve të lartë? Ajo që punodhet kjo Paria e Tiranës po mundohet me çdo kusht që të mos lejoj një funksionim independent, pavarur edhe të drejtë të këtyre institucioneve. Për këtë ka përzgjedh me shumë kujdes njerëz, figura të besuara, njerëz të cilët kanë një të shkuar që i man ato peng Parisë të Tiranës, janë lidhur me martesa, me lidhje shoqërore dhe interesa me të, dhe në këtë mënyrë nuk do ta prekin Parinë e Tiranës. Mirë po, logjika e lojës në çfarë do veni tjetër është që
ka treguar që në qovë se edhe këto njerëz kanë 1, 2, 3 vetë se cili mas vetes, atëherë do detyrohen të bëjnë gjën e duhur. Kështu që e rëndësishme është që janë vënë të struktura në punë, e dyta do të shohim deri ku do të shkojë djallëzia e Parisë së Tiranës, edhe besimi është që do të ketë domethënë edhe karrota, do të ketë oferta, jo të dalin nga politika, jo të deklarojnë ca gjëra, ndoshta shërbejnë fije në burg apo tjera, domethënë kudo që tjetë në resto dhe një hotel me pesyje, por problemi është që Paria Tiranës nuk do të pranojë në asnjë mënyrë atë dhe do të kërkoj me çdo kusht që të minoj këto struktura. Kështu që gjasat janë që në Tiranë do të ketë një luftë hapur ndërmjet të hujve dhe Parisë Tiranës për kontrollin e strukturave ligjore, cilat janë aty për dënu korrupsionin, kryt cilin është Paria Tiranës. Profesor Shenasi Rama, 26 nëntorit, tërmeti 26 nëntorit i fashiti deri diku luftrat, betejat politike mes opozitës dhe mazhorancës. Pra, kryeministri ndërkaq ka fituar kohë, por a ka fituar edhe pushtet më shumë, ka fituar më tepër forcë, doli ai më i fortë nga tërmeti 26 nëntorit, aq më tepër tani që do të ketë edhe kontakte të shumta ndërkombëtare për faktin se Shqipëria ka marrë presidencën e radhës OSBE-s. Shikoj, tash këto janë 3 gjëra që ju po i vini në një paketë. E para, në lidhje me opozitën, opozita është opozitë shumë luajale, është pjesë besnike edhe në partneritet me kryeministrin Rama, kështu që kryeministri Rama nuk ka pas asnjëherë problem nga PD-ja. Ja kanë ruajtur shpinën e njëri tjetrit, do t'ja ruajnë shpinën e njëri tjetrit, kjo është logjika lojës ndërmjet tyre. E dyta, në lidhje me tërmetin, kryeministri Rama ka treguar se ka si jashtëzakonisht shumë të mëdha propagandistike edhe me dhanë me marrë me njerëzit. Mirë po nga tërmeti ai natyrisht ka dalë më i dobët sepse ekonomia shqiptare është shkatërruar mohet vetëm ato 7 miliard dollar të drogës. E treta, në lidhje me daljen në krye të OSBE-s, këtu ka një problem të jashtëzakonshëm sepse shteti shqiptar dhe vetë kryeministri deri në këtë pikë kanë qenë karantinë politike. Ende nuk ka marrë ftesa nga Shtetet e Bashkuara, ende nuk ka marrë ftesa nga shtetet e tjera, të cilat zakonisht mirëpresin kryetarët e radhës për diskutuar agjendën. Kështu që do shohim se ku do shkojë kjo punë, që ai do të shkojë më së pari në Rusi, edhe në vende të tjera, të cilat me Rusi, Ukraina dhe Shtetet e Bashkuara pastaj. Atë ta shohim, unë ende nuk e kam pa ftesën, mund të ketë shku ftesën. Po megjithatë nëse ekziston një ftesë e tillë edhe më e mirë, sepse atëherë do ta shohim se deri në çfarë nivelit do të diskutohen gjanat. Por profesor Shenasi, that pak më parë që Rama dhe Basha ja ruajnë shpinën njëri tjetrit. Pse mendoni se ka një pakt të Rama Basha? Sepse Paria e Tiranës ekziston si një strukturë e mirëfillt, familje kriminale në cilën ka grinje, ka mos pajtime, po në fund të gjithë do të mundohen të ruajnë interesat dhe ja ruajnë interesat njëri tjetrit. Edhe këtë e kemi parë në çdo periudhë moment kritik të historisë shqiptare. Nëse ju doni të shkoni tek vitet e fundit, mjaftojnë skandalet e panumërta që kanë ndodhur, që me Gërdecin, në cilin të dyja palë të banë bashkë me mbrojt bandën kriminale që shkaktoi vrasjen e 26 shqiptarëve, deri tek skandali i fundit me tërmetin, kur siç e shihni ju, nuk ka asnjë lloj përgjegjësie me përjashtim të arrestimit disa policëve që nuk dinë sa bojnë 2 e 2, vetëm nëse janë parë. Në fakt, si shpjegohet, u premtua për arrestime të përgjegjësve, janë arrestuar vetëm zyrtar të vegjël, ata që quhen peshqit e vegjël, por jo ndërtues të fuqishëm, asnjë emër i rëndësishëm i pushtetit lokal? Asnjë prej tyre nuk do të arrestohet sepse kjo është mënyra e funksionimit të oligarkisë kriminale. Çdo njeri i cili në nivelin e zyrtarit lokal ose qeveritarit në Tiranë ka themi lidhje politike, në të njëjtën kohë ekziston edhe me një alter ego, me një person tjetër që është prania e tij në biznes. Një figurë e tillë kaq kriminale është Pangjushdako, i cili së bashku me 2 vëllezërit e tij, përveç se kontrollit politik bashkisë përse së tjerëve, ka pas monopolin e betonit të Durrës, ka pas monopolin e themi aprovimit të gjithë këtyre strukturave që u shem, por nuk preken asnjëri sepse oligarkia kriminale ekziston aty me mbrojtje interesat e grupit, jo interesat e shtetit ose interesat e shqiptarëve. Dhe natyrisht përgjegjësinë kryesore në këtë pikë e ka kryeministri Radhës. Dhe për ta mbyllur një parashikim për 2020-ën, si do të jetë ky vit, kjo dekadë e re për shqiptarët? Nëse ju i besoni propagandës kryeministrit, kjo ka me qenë dekada e lumtur,
në cilën do të ketë shumë lumturi për ju, domethënë një gjoni Zojen Meri, fitoni lotarin. Po nga ana tjetër, në qoftë se do të një gjoni mu, në që ky do të jetë një vit edhe një dekadë jashtëzakonisht shumë e frikshme në cilën do të vazhdojë zbrazja e vendit, varfërimi i shqiptarëve, kriminalizimi i ekonomisë dhe shkatërrimi i çfarë do gjaje që ka kombëtare e të shnetshme në shoqërinë shqiptare. Profesor, shumë faleminderit që ishit me ne. Ishim me profesor Shenasi Ramën, profesor i praktikës së marrëdhënieve ndërkombëtare. Të nderuar teleshikues,